Një na si psikologi e VIP-a. Cila, kur shta mermene që e ke pa disa erë dhe e ke vrej që na artist, na ftyrë publike, definitivisht ka nevoj për psikolog, ama për trajtim, okay. Që shtu gjatë? Une Nina, se di sa më njeni jo, po këta kolegë të ju më duke gjenë pak a shumë më njohen, Nina si psikologi e VIP-ave. Po. Se na se kemë dhe na VIP jemi, që ka kemë? Se di zërë si një konë. Së të kakme. Nas të kakme. Nas të kakme. Jo, për njëme, shumë prej personave të famshëm, kanë qenë pjesë e seancave të onë, edhe gjithmonë është ajo konfidencialiteti shumë e rëndësishme të seancave psikologjike. Do më thonë s'ka emër. Është hera e parë që po e them çështë publikisht, se asgjë nuk e kam thonë asnjëherë, por përndryshe ka shumë tyra publike që kam besu punës teme dhe vinë, po ka prej atyre që kanë dalë vetë publikisht, që kanë folë për seancat të onë edhe që... Me bajrak. Po, për shkak se unë kam arrit me ndërtu qatë sistem me kuptuaj që nuk është marrë me shku të psikologu, kur ata e nërdhë dhe jënë trajtu për problemet që i kam pas, e kam pas shumë të letë masani me dalë me folje dhe me kalëzu, për shkak se ju kanë gjallë në djenja me ndimu dikën tjetër. Për shambull nëse ti ke ardhë edhe ke marrë një shërbim të mirë, e ke te kalu situatën, e ke pa një kolegë, një kolege që ka qenë keq edhe ki thonë, dhe gjë, shko të Antigona, ke rekomandu me gojnë plët, edhe që shto ka fillu ajë cikli i personajëve mandi që ka nartë. Përshka, shumica e klientëve të mi jënë, klientë që jënë referu prej klientëve të mi. Dhe më dhëmë pare ke bo. I bjen që shto. Po, po. Dhe paska, referenë të aki shumë. Unë menaj e shof vetën shumë të ata njerëzit ma spiritualista, ma shpirtnor, ma emocional. Kër i bëj sanët, i bëj se i du, se i ndje, edhe nuk menaj për pjesën e pareve. Për shambull, në media jam shumë prezente. Ka shumë shpesh që më bojnë pytje, a pagua është ti që dalë në televizor? E unë thëmë, jo, psa du të më pagua? Paj, adhën, ty po jesh, ndodhë për shambull, tri intervista mu imi pas më rana ditës. Tri? Tri, po.